mesëm rritja e tarifave. Për 800 kilovatorë në kënd vështrimin tuaj, do të... Këto nuk kanë një studim, se thanë që kemi një studim lidhje me 800 kilovatorë, është imitimi Kosovës në pjesën e asaj që quhet energjetike, vetëm energji po marim. Do më të kanë vunë një fashë 800 si që ka dhe Kosova, sepse nuk ka në një studim të tilë. Mashtrojnë me këto që shumica e konsumatorve familjarë janë në fashën 400, ajo ka qenë një studim shumë i vjetër, ka qenë një studim i viteve 90, ku konsumatorët ishin tek mesatarja 350 deri në 400. Por në vitet që po flasim, sot që po flasim, ato po mundohen me bombë lavatrice, hiç lavatrice, ve lavatrice, laj me 30 gradë dhe ripala, por nuk është kjo. Thelbi është një keq menaxhim me qëllim. Vjedhje me qëllim në sektorin e energjisë elektrike, duke realizuar dhe aktin kriminal të zbrazjes së kaskadës drinit të qëllimshme, problematika financiare që ka sektori i energjisë elektrike, kjo është kryesorja, dhe tendenca, do më thënë këto, nuk kanë një ide se si mund të dalim, ose një projekt, ose një ide, ose mundësira që të japin që të dalin nga kjo fazë që janë, por mundohen që të dalin vetëm thjesht nëpërmjet rritjes së tarifës energjisë elektrike. Tani, zoti Lezi, sepse vazhdimisht është thënë që nuk do të ketë një rritje të çmimit të energjisë elektrike. Kjo mënyrë faturimi si përkthehet? Rritje? Apo thjesht faturim me dy fasha? Si duhet kuptuar? Këto forma mos rritjes, këto e kanë thënë vetëm thjesht ato ekspertë që janë pro qeverisë, por unë kam anëncuar gjatë gjithë kohës që tendenca, mënyra se si po menaxhohet dhe mënyra se si po funksionon sektori i energjisë elektrike, tendenca është për të rritur çmimin e konsumatorëve dhe tendenca e dytë ishte për të justifikuar një dy varka lundruese të cilat janë për ish vërtetës ndodhen vetëm në vendet e botës tretë. Në Bangladesh, se këto janë ato të Bangladeshit, janë në Etiopi, Somali, etj. Do më thënë, janë dy faktor që këta mundohen të justifikohen. Dhe plus asaj dhe problematikës që kanë në menaxhim. Këtu nuk ka organe tjera, sepse korporata elektroenergjetike ka zhvilluar 60 tendra, ka hargjuar në sasi energjie të blera janë shumë pak, dhe ka konsumuar gati 400 milion euro, 360 deri në 400 milion euro. Vetëm nga importi. Plus kësaj, ka dhe një akt kriminal në maj të 2022-shit, është futur me kaskadën e drinit, të më thanë, nivelli firëzës ka qenë 296, është kuota maksimale, edhe për 3 muaj ka zbrazur dhe kaskadën, është 266 sot dhe mos qoftë më pak. Që do të thotë, ka dy faktor, ka keq menaxhim dhe vjedhje galopante, këtu s'ka struktura tjera, ndaj kryesori e këtu që të menaxhohet kjo situatë nuk është thjesht vetëm rritja e çmimit të energjisë elektrike. Rritja e çmimit është katastrofë për ekonominë shqiptare. Nuk prek vetëm 45.000, 56.000 se ka deklarata të ndryshme. Prek të gjithë konsumatorët shqiptar, familjar dhe biznesin e vogël. I prek të gjithë. Sepse, jo, në fakt është thënë që do shpëtojnë 96% nuk do të preken, vetëm 4%. Atë shpëtimin e kupton populli se sa kanë shpëtuar. Edhe na shpjegoi Mirilda pak problemi është që këta u kanë rritë çmimin edhe furrave të bukës. Edhe furrat e bukës tani paguhen me çmim tregu që do të thotë buka nese do të jetë 2000 lek ose 3000 lek në bukë. Kanë rritë çmimin e institucioneve të kultit. E kanë quar me çmim tregu. Domethënë që të shkosh të bësh një lutje në institucionet e kultit, duhet të paguash mbi 200.000 lekë.